Rruga e Arbrit është një investim i përfolur që në vitin 1922 i hapur pjesërisht një ditë më parë dhe pritet të përfundojë plotësisht në prill të vitit të ardhshëm. Rruga kalon në fshatrat e Tiranës, konkretisht në njësinë administrative të Zallbastarit dhe nëpërmjet tunelit të Murizit, rruga përshkon territorin e bashkisë Klos. Pas daljes nga tuneli i qafës së Buallit, rruga kalon në bashkinë e Bulqizës dhe në afërsi të urës së Çerenecit, përshkohet gjurma e re në të djathtë të fshatit të Shupenzës e mëtej në Gjoricën e Poshtme e përfundon në Blat të Dibrës. Gjatësia e këtij projekti Tiran-Blat është në total 69.3 km, ndërsa rruga që përfshihet në kontratën koncesionare është 54.2 km. Pjesë përbërëse të këtij projekti janë 6 tunele me gjatësi totale 10 km. Janë 4 ura, ku 2 janë me strukturë betoni dhe 2 ura të tjera me strukturë çeliku me gjatësi totale 1.4 km. I gjithë ky investim kushton 40.3 miliard lekë MTVSH. Punimet për ndërtimin e rrugës nisën në 2019-ën dhe përfundojnë zyrtarisht në prill të 2022-shit, ndërsa kontrata koncesionare është me jetë gjatësi 13 vite. Realizimi i volumit të punimeve ndërtimore është në masën 75% dhe koncesionari ngërçin më të madhe ka hasur në tunelin e Murizit, ku rëshitjet e dherave pengojnë vijimin e punimeve me ritme të shpejta. Më 29 nëntor u hapën për kalim 47.3 km rrugë. Konkretisht, segmenti Tiran-Qafë-Muriz-Klos, ku tuneli i Murizit anashkalohet nga një bypass i ndërtuar nga kompania, i cili në përfundim të veprës do të mbetet për përdorim banorëve të zonës. Dhe segmenti tjetër i hapur është ura e Çerenecit Majtare dhe Maqellar Blat me rreth 12.2 km. Ky investim shkurton në 2 orë distancën mes Tiranës dhe Dibrës dhe është mirëpritur nga banorët e zonës, të cilët e kërkonin prej dekadash.